Telaio mbetet moderne, po dishta përdorësh. Ky është mesazhi që artistët e brezave të ndryshëm I japin në këtë ekspozit. Unë mendoj që Telaio është e pavdekshme dhe kush ka pasur durimin ta vazhdoj këtë, si me thënë, basi ka kryer studimin në shkollë të madhe, ja ku është, si me thënë, ajo që ne quajmë rezultat. 60 piktorë të njohur të peizazhit janë bërë bashkë për të sjellur bukuritë e qytetit bregdetar Vlorës në Telaio. Çdo emocion është hedhur I gjallë në Telaio nga artistët. 160 punimet janë fryti kolonive të artistëve, të cilat janë gjalluar së fundmi me qëllim njësimin e brezave. Është tendenca që vjen ndarse tashmë është sfumuar dhe është sfumuar aq gradualisht sa që të bëhet shumë organike dhe e përtypshme për të gjithë, si më thënë. Megjithatë, në diskutime shumë të gjëra që bëjmë njëri tjetrin, ne pikërisht atë themi që kjo gjithsesi është një tendencë në shkollat të mëdha, pak të kthesh kokën majtas duke parë dikë dhe pak të kthesh kokën djathas, fillon dhe aty ai që ka për të mësuar mëson, ai që ka për të mësuar të tjerët I mëson. Pra në një farë mënyrë kjo është pikërisht Kjo ekspozitë e mbushur me punë nuk mund të lexohet lehtë. Por kuratori Elidon Haliti e justifikon me faktin se ky është një film me metrazh të gjatë. Ky ekspozitë është konceptuar si një film me metrazh të gjatë, jo një film me metrazh të kurtër. Ne kemi ngrënë ushqimin ton, ju servirim një pjatë, si më thënë, të cilët ju vetvetiu do të filloni të perceptoni atë që kemi perceptuar dhe ne në live, nëse keni kohë. Nëse nuk keni kohë, me thënë të drejtën, është absolutisht ashtu siç ju thoni, që njeriu do të vijë dhe të shikojë dhe të marrë të gjitha për një çast. Këtu nuk ndodh kështu. Këtu ndodh që vizitorët dhe artistët duhet vinë të rinë gjatë, dhe sa më gjatë. Ekspozita sjell rrugtimin artistik përmes ngjyrave dhe impresionit të piktorëve në mënyrë krejt veçantë kundrejt zonës së njohur si Lumi I Vlorës. Punimet do të prezantohen për 10 ditë në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar.